pjesar të tjerë të shoqatës, familjeve viktimave të gërdesit, si e kanë pritur këtë vendim? Edhe pse në fakt duhet pranuar dhe duhet thënë trorë që keni qenë ju si familje që keni iniciuar këtë gjë, dhe keni shuar deri në fund, meritoni komplimentet e gjithë shoqërisë, po ashtu keni shuar dhe në Strasburg. Por roli i familjarëve të tjerë është një rol që ne kanë mbështetur gjithmonë, vazhdojnë proceset e tyre, gjyqësore, jemi gjithë bashk, nuk jemi të ndarë, pavarësisht se në këtë rast e ka çuar vetëm familja Durda në SPAK Fatmir Mediu. Duke marrë shkas, në fakt edhe nga vendimi, ose aratisja e Adriatic Lallës, keni frikë që një gjëtë tjilë mund ndodhë edhe me Diun? Fatmir Mediu është i aratisur i drejtësisë duke qënë edhe Shqipëri. është i vetëmi, ishë minister që i është mangur gjukimit, kështu që aji i aratisur ka qënë. Të kuptoj shumë, po pyetja ime ishte në tjetër sens që mos ndoshta duhet të kërkohet bllokimi i pasaportës, ndalimi një caktim mase sigurie si jurist tashmë. Patjetër mund të ndodhi çdo gjë në procesin gjyqësor, po duhet presim që të shkojë një çështje në SPAK, SPAK-u të bëjë hetime dhe ta dërgojë çështjen për rigjykim. Këtu duhet ndalem. Do bëj hetime apo i ka gati hetime, se këtë nuk e kuptoj. Ka të drejtë të bëjë edhe rihetime. Okej, po për sa kohë ata dosjen e kanë gati? Ata me njëherë, si që kanë, e marrin në qonë gjukatë, apo jo? Por që është e procedurale, pra mund bëhet edhe kështu që njësë me njëherë? Edhe mund të rinisim e njëherë, edhe mund të etojnë, sëpse edhe ndryshimi prokurorve do kërkoj kohë. Pa tjetër. Kështu që në thash është një proces i gjatë në vimësi, dhe kur them që jemi vetëm në fillimin e i procesin gjyqësor, e kam fjallën pikërish edhe për këto procedura që parashikon kodi procedurës penale.